Ngjarja e rëndë që ndodhi të dielën në Itali, ku një shqiptar vrau vajzën e tij, një italian, dhe plagosi ish bashkëshorten, ka tronditur edhe Selenicën. Emigranti Taulant Malaj vinte nga ky qytet, ku ndodhe tani gazetari ynë Mikel Marsi. Mikel, si e kanë komentuar ish fqinjët dhe të njohurit e autorit këtë vrasje makabre? Gjenda të përshëndes, në fakt u ndodhe pikërisht në qytetin e Selenicës, ku pas mesh dhe pallati, ku në katin e tretë të këtij pallati ka jetuar dhe familja Malaj. Pra Taulanti së bashku me 7 fëmijë të kësaj familje kanë jetuar në këtë banesë. Aktualisht ky apartament në këto momente që flasin ka më shumë se 10 vite që është braktisur dhe asnjë nga familjarët e tij nuk ndodhet në apartament. Ndërkohë që sipas pyetjes tuaj çfarë thon komshit, ata ndjehen të shokuar. Sipas këtyre, familja Malaj ka qenë një familje e varfër, po familje e rregullt, nuk ka pasur asnjëherë konflikte me banorët e Selenicës. Po e ashtu edhe për Taulantin, i cili edhe pse ka ikur në moshë fare të re nga qyteza e Selenicës drejt Italisë, në atë periudhë njihej si djalë i qetë, nuk ka pasur asnjë lloj problemi me banorët e zonës dhe me fqinjët këtu. Ndërkohë që një kontakt që kanë pasur edhe me dajon e Taulantit, pasi është i vetmi person i cili nga fisiti i cili jeton në qytetin e Selenicës, shprehur dhe i shokuar pasi sipas ti unë e njoh, ai shpreh se e një nipin e tij si një djalë të rregullt dhe nuk ka pasur asnjë konflikt edhe me familjen, edhe me teftën të shoqen e tij, por edhe me dy fëmijët e tij. Ndërkohë që sipas ti ka më shumë se 10 vite pa ardhur në qytetin e Selenicës Taulanti, ndërkohë që para 5 vitesh ai ka qenë në qytetin e Vlorës ku ka bërë një drek pasi djalit i bëri 1 vjeç dhe ka mbledhur gjithë fisën e tij dhe që atëherë ai nuk ka ardhur më në Shqipëri. Ndërkohë që të gjithë banorët janë shprehur të shokuar për atë ngjarje, duke parë edhe nga rrjetet sociale apo edhe video që ai ka hedhur vetë nëpërmjet miqve të tij, ata shprehen të shokuar për atë ngjarje që ka bërë duke masakruar italianin, vajzën e tij 16 vjeçare, por edhe plagosjen e bashkëshortes së tij Tefta. Dhe le të ndjekim në vijim edhe intervistat që ti ke realizuar me banorët e Selenicës. Ose na ka ardhur, ose na ka ardhur, ja, gjithmonë e hapim televizorin, më na vjen për të qarë, beson që... Kuptohet, nga nivelli arsimor, lë për të zhurë, nuk ka pratur. Ta vjeçan e ka marrua, përse ka marrua da më, po, për gjithësi ka qenë një njëri i regullë. Dhe si familje ka qenë të regullë, tani në Itali nuk e di probleme, bashkëshortë nuk e kam njohur. Na erdhi keq, sepse është edhe pa njohur fare, vetëm si veprim është fatkeqësi era. Ai më tepër për atë që ishte fëmijë vajza. Mund të zgjidhej edhe ndryshe, nuk e di, ai ka gjykuar ashtu zgjidhje apo po. Gjova tani këtu, më thon këtu. Po kanë qenë diel na 19 minut këtu. Kaq. Ju personalisht të ndonjë njënit? Jo, ta unan jo, të vëllez dhe ti po. Shikoni punën e tyre, hallin e tyre, ishin fukarenj. E mua vin për të qarë kur dëgjova këtë.